Përshëndetjet kur takohemi në gjuhën shqipe. Përshëndetjet që do të shohim janë përshëndetje zyrtare, përshëndetje bisedore, pra jo zyrtare, dhe përshëndetje zyrtare dhe bisedore. Mbani mend simbolet e tyre: zyrtare, zyrtare dhe bisedore dhe bisedore. Pa humbur kohë, le të fillojmë. Përshëndetje, përshëndetje. Tungjatjeta, tungjatjeta. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëdita, mirëdita. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Ç'kemi, ç'kemi. Tung, tung. Gjesi, gjesi. Si u gdhive, si u gdhit. Si fjete, si fjetët. Si u zgjove sot, si u zgjuat sot. Si e kalove natën, si e kaluat natën. Si a kalon, si a kaloni. Si po ja çon, si po ja çoni. Si a kalove, si a kaluat. Si u ngryse, si u ngryset. Si a çove, si a quat. Nadja e mirë, Nadja e mirë. Si ke nje, si keni nje. Mramja e mirë, mramja e mirë. Nja tjeta juj. Ndesha e mirë, ndesha e mirë. Qa ke bo, qa ke bo. Na qeta, na qeta. O shoku, o shoku. O shoqe, shoqe.